Dashur vlezër, të nderuara motra të rinj e të reja, studente punëtor, qytetar të ardhur nga vise tjera, shumë të respektuar qytetar të fshatrave të Krushevës, të Dollnenit. Miq nga Shkupi, Tetova, Struga, Gostivari e Kumanova, nga Dibra, mirë se keni ardhur në shpirtin e kombit, në qytetin që ndërton historinë në vazhdimësi. I nderuar kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Zotëria Ali Ahmeti, i dashur Daja Fazli, të dashur shok lufte, familje të dëshmorve. Sot këtu në këtë shesh, kohë dimri, por ngrohtësi e madhe. Ngrohtësi që përcjellën ndërshekuj, rreze dielli që na përcjellin nëpërmjet gjurmëve të brezave tanë që asnjëherë nuk e kanë lënë këtë qytet të ngjejë të ftohtin. Edhe sot këtë ngrohtësi e jepni ju, të dashur vëllezër, të dashur të rinj, nëna, motra dhe prindër që jeni këtu. Asnjëherë ky qytet nuk është dukur ndryshe, asnjëherë nuk është dukur i ndarë. E veçanta e shqiptarëve të Kërçovës ndërshekuj është bashkimi. Kam provuar mbretër, kam provuar mbretëri, aleanca nga më të ndryshmet, por nuk kanë arritur. Ka gadhnyer gjithmonë kërçovarët të bashkuar. Edhe kështu të bashkuar dhe të vazhdojmë më tutje në betejat e radhës. I nderuar kryetar, shok që tani më shumë se decenje ecim bashk. Këtë vrull duhet, këtë ecuri duhet të mos të ndalim. I vetëdijshëm se asnjëri nga ne vetë nuk mund të bëjë asgjë. Dhe në këtë drejtim duhet mos të lejojmë askush të na ndali. Të vazhdojmë të bashkuar. Mos harrojmë se para 3 vitesh këtu erdhi ish kryeministri atëhershëm që pretendonte se do të quhej Krall Nikola, duke na udhëzuar të gjithë ne që të shkojmë ta bëjmë Shqipërinë atje. Dhe harroi që para ditëve ishte këtu, prezentoi para qytetarëve të Kërçovës dhe për para flamurit shqiptar që kështë stolisur qytetin tonë, dhe i dukesh të më bukur se kur. Se tani, nën këtë flamur, dritëshon të qyteti me rrugë të tjera, me zhvillim tjetër, jo si që la aji. Andaj, unë mendoj se cila do fort që të provoj, të na ndaj dhe shpërndaj nuk do të arri, nga se gjurmët e të parëve tanë na kanë mësuar, na kanë zhvilluar, dhe ne këto vlera dhe këto gjurmë do t'i bartim në brezat e rinj që të vazhdojnë të bashkuar gjithmonë të thyen çdo sfidë që u del përpara. Mu për këtë që e veçon histori, në histori i veçon kërçovarët, edhe sot një nga kandidatët apo një deputet në parlamentin e arshëm të Maljonisë po ashtu del nga ky gji i bashkuar. Një djalë që reflekton unitetin, unifikimin, i rritur në lagjet e këtij qyteti, i brumosur, i shkolluar, i ngritur dhe i lartësuar mbi vlerat historike të kombit tonë. Të gjithë kështu, siç jemi, mbështesim
dhe do të mbështesim në vazhdimësi figurat që në momentet saktuara të gatshëm ishin të japin jetën, të rështohen në bidh dhe bijat më të mirë, jo vetëm të këtij qyteti, po të kombit ton. Sot Kërçova, më e bashkuar se kur, mbështet dhe delegon në kuvendin e Maqionisë përsëri emblemën e UÇK-s, tash me emrin Adem Karaga. I dashur shoku im, njihemi që më herët, por njihemi edhe në kohët të luftës. Në momentet më të vështira të kombit isha aty, vazhdove më tutje, gjithmonë i urt, i sjellshëm dhe i këndshëm për të gjithë, të rinj të reja pleq, pa dallim, edhe atyre të cilët rreshtohen në struktura tjera politike. Dite ti respektosh të gjithë, dite të prezentosh gjithanej vlerat tona, në asnjë moment nuk u ndale dhe nuk të ndale askush për të mbështetur shokët, në çfarëdo lloj rrugtimi ato ishin, në aktrim, prezentove në mënyrën më të shkëlqyer dhe anënderove të gjithë ne kërçovarve. Në fushën tënde u tregove profesionisti më i mirë, drejtori më i mirë, dhe dite gjithmonë edhe politikën ta bësh ashtu siç duhet. Andaj sot çdo kërçovar, pa dallim përsëri politikës, do të dalet te gjurmët e veta dhe do të mbështesit Adem, që nesër të jesh pjesë e asaj Shqipërisë që Nikollës i pengon. Për këtë jam mëse i bindur. Nuk dua të flas për zonën e 6, nga se ju e dini atë punë më mirë se të gjithë, edhe më mirë se unë. Andaj do ta bëni si gjithmonë, në mënyrën më elegante, më njerëzore, më datën 11 dhjetor, të votoni, të tregoni maturinë dhe pjekurinë më të madhe.